Për 5 vjet me radh, Finlanda është renditur e para si vendi më i lumtur në botë sipas raportit të lumturisë botërore. Raporti i vitit 2022 u kërkoi njerëzve në 156 vende të vlerësojnë jetën e tyre tani në një shkallë nga 0 deri në 10. Gjithashtu janë analizuar faktorët kontribues në mbështetjen sociale, jetëgjatësinë, bujarinë dhe mungesën e korrupsionit. Frank Martela shpesh pyet veten çfarë i bën njerëzit në Finlandë kaq të kënaqur me jetën e tyre. Për të mbajtur një cilësi të lartë të jetës, këtu janë tre gjëra që finlandezët nuk i bëjnë kurrë. Ata nuk e krahasojnë veten me njerëzit e tyre të afërt. Mos e ndani veten nga natyra dhe mos tradhëtoni besimin e komunitetit tuaj.